Para 10 viteve sistemi i sjellësit ishte ndërtuar deri në hyrje të fshatit Nigishtan dhe nga ajo kohë asnjëherë nuk u përfundua. Banorët thonë se kanë problem me ujin e pishëm dhe se me vitet e tëra nuk është ndërmarr asgjë për të lidhur jetën për furnizimin e tyre me ujë të pishëm. Na po e blejnë ujin në dyqan. Ujë të blejmë, nuk kena të piket ujë që kanë këto. Pse nuk e pinë? Na kanë thonë që është i mirë. Kam premtuar, më duket si me rena, se bashkë sigurisht nuk ka të bëshi, sa herë që në rena që po, në sa të bo puna, duhet bota, ja. E do më zdoshme. Që dhejtë vetë që folë, ta më sështë janë të e buhish, e në ujtë në këpijet, ta që kanë thënë ata doktor që s'pijet të ujtë e në kishtonit, e së janë të e buhë, a kartër të shkolla, ta e në, se së janë të e shumë në për këta. Jo, valla, marë, në bëten shkë me mushmi, a gjë, në bëten shkë me mushmi, valla, për vejti unë. Në shumë disa të shkojnë atje mushin në Independan atje. Ky është fshati vetëm në komunën e Gjorgj Petrovit pa rjet të instaluar të ujësjellësit. Dy muaj më parë u shkrua marrëveshja në mes Ministrisë së Mjedisit Mjedisor dhe komunës së Gjorgj Petrovit për finalizimin e këtij projekti, por deri tani nuk kanë filluar punimet. Ministri i Mjedisit Mjedisor Bashkim Ameti tha se si ministri ka kryer të gjitha obligimet, ndërsa për ngjecen e projektit hedh fajin tek komuna e Gjorgj Petrovit. Është obligim i komunës Gjorgj Petrovit, ne jemi në kontakt që ti ndihmojnë në përshpejtimin e krejt asaj procedure, për gjithçka që keni në lidhje me shpalljet e cila duhet të bëhet, do drejtojeni në komunën e Gjorgjës. Kryetari i kësaj komune Sokol Mitrevski tha se deri në fund të mandatit të tij do të zgjidhet problemi me ujin e pishëm në fshatin Nigishtan. Procedura e tenderit është në vazhdimsi. Tenderi ka afat deri me 31-shin të këtij muaji. Kur do të zgjidhet një kontraktues dhe në bazë të financave do të shohim se sa do të jetë shuma dhe do të punojmë aq sa do të mundsojnë fondet apo oferta e marrë nga vetë kontraktuesi. Gjatë këtij viti dhe vitit të ardhshëm deri në fund të mandatit tim do ta përfundoj këtë çështje. Kështu që banorët e fshatit Nigishtan do të kenë ujë të pishëm dhe të shëndetshëm. I gjithë projekti i sjellësit ka një kosto prej 16 milion denar, ndërsa Ministria e Mjedisit Jetësor ka ndarë 3 milion denar. Banorët derisa janë në pritje të realizimit të këtij projekti, po vazhdojnë të pinë ujë nga puset e hapura me vetë financim.